Ai është vetëm 11 vjeç, por sëmundja e ka detyruar që jetën ta kaloj në shtrat me zvuajtje të mëdha fizike dhe pa mundësis për të folur apo lëvizur. Rej, 11 vjeçari nga Përmeti, është djali i madh i familjes Roçi, i sëmur me sindromën West, një sëmundje rrallë dhe pashërueshme. Prindrit e tij përballen çdo ditë me gjendjen e vështirë ekonomike dhe sociale, ndërsa të ardhura kanë vetëm pagesën e invaliditetit të birit, një shifër që shkon në 25.000 lek në muaj. Nuk eca, nuk blet, nuk mban ekuilibrin e trupit, edhe në të ndenjura nuk mëri, nuk përqendron, po bën shumë kriza me këtë lloj sëmundje që ka. Për vetëm shtrirë. Po, vetëm shtrirë. Krye familjari punon ku të mundet dhe situata e rënd financiare bën që ata të përgjysmojnë mjekimin ndaj fëmijës, duke mos i dhënë dozën e plot të ilaçeve të rekomanduara nga mjeku. Jemi të dy burë e grua, jemi pa punë, me lekë të djalit kur i thonë. Kontent do me thonë. Sa i ven ilaçet në muaj, sa lekë shpenzon? 50 euro unë i marr në Greqi. Plus këtu që i kam lerë një lloj ilaçi, 3 vjet ja kam marr, muaj për muaj nga 150.000 lekë. Pastaj filloj me rimbursim, ja kam marr gjysmë për gjysmë. Po si ja dilni ju, me se jetoni, asaj për ta ushqyer? Ja shtalin do me thënë me të gënjyë kur i thonë, sa për njerë ja japim, kur shikojmë gjendjen e djalit që keqsohet, për shkakun nuk ja jepim ilaçin e plot. E vetë një ndimur gjente që kërkojnë prindrit e 11 vjeçarit, është një krevati për shtatshëm për të birin e sëmur, pasi tashme e kanë pothuajse të pamundur të alëvizin, përfshirë këtu edhe faktin që 11 vjeçari ka dhimbje të forta pas çdo lëvizjeje. Me probleme kam për një krevat. Ata që jam këtonë e qullën e ngrinë që mund të mërit të me thëllet të ndenjura. Të rikësu. Ta redhoj me jastakën e bandë, mund të rita ushqej. Sa i sa vjen edhe vajtë 11 vjetë që porritet, edhe në dorën nuk e mbajmë do. Rej është prekur nga sëmundja UES disa ditë pas lindjes dhe prindrit fajson mjekët për neglijenës, pasi nuk i dhanë oksigen. Janë të pak të rastet ku fëmijët si Rej i mbijetojnë kaq gjatë një sëmundje e të tillë, falë për kujdesjes dhe sakrificave të prindërve.